Unë do i thosha Valonit vetëm një gjë, një gjë shumë të vogël. Unë kur nuk shoh portalet ku bëhet fjalë për It's My Home. Unë e shoh live nga fillimi deri në fund dhe unë e kam parë këtë. E pa me këtë. Edhe Shaki po. Kam parë një afirmim. Ja, po ta për këtë. Shaki po, po do më bëj interesante në prime. Absolut jo. Shaki po, po. Ai është kërcënim drejt për drejt. Unë si po, çitar, që të fol. Patjetër, fikën e pesë e luan drejt. Jo, jo. Të lutem, ai është kërcënim total. Ti e ardhë më bojë interesantë në prajmë. Absolut, interesantë bëjmë jashtë, jo, bëjmë tu. Mu, nuk ta lejoj me deviju. Ti e ki pa vitën që është me muzikë, vish pjesa kur ketë ato pjesë të fojë. Absolut, pa muzikë, unë e kam partë e kjo. Unë e kam partë e kjo, kam qënë live tuk po e parë. Po që e po live, po e po. Live e po. Live e po. Për diri sa për kjo është tendencë, kjo është tendencë e kleas me ronë sy këtu në prajmë. Kjo është tendencë e kleas. Ja kalzu me fakte. Nuk e marr tendencën, nuk e marr tendencën e TikTokut edhe video. Jo, absolut në mënyrë kategorike. Asesi. Nuk kam dalë këtu. Kur jam monton muzikën, doket çashtu veçat pjesë. Nuk e kam parë me muzikë, po e kam parë nga ju. E kam parë direkt e live t'juajin. Sa ki po amre, po qitoj e t'u po. Debati që është krijuar, me po, fikën në dorë, qëfar është ajo? Shkar, ke shku tjetit ke t'u punu njëri. Po i shku tjetit ke ftyra me fikë. Ke t'u punu njëri. Më vjen shumë kesh nëse ti e pranon këto lojgjoje, ti shkosh me fikë. Ve, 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 ju kjo salut gjithë dhe pak më qëtësi. Që kjo është, që kjo është, që kjo është, që këtu është gjedhen gjithmonë njështë skandalin për më ardhen në shprejë dhe më rëndësi. Për deri sa, gëzimi, personin fjallë, Queen Clea, nuk ndihet i kërcënum. Unë e tharë si publik. Besom të njoftë gëzimin, që për një alarm vjenë dhe ankohet, e lemo nësë ishë ndi kërcënum prej thikës gjallë. Ma vjen shumë keqë, unë e tharë si publik. Plus që e pom, plus që e pom shumë mirë që thika ke ullën. Nuk është që i shkoj me thik? Jo, jo, nuk i shkoj me thik. Tendenca në thikën në dorë, në publik, bje shumë keq. Nuk thash i shkoj e kërcënoj me thik. Ti tha qashtu. Jo, jo. Ti tha qashtu. E kishte thikën në dorë që po ta them unë. Si e thash? Ti tha e mur thikën i shkoj njerit e ftyra. E kishte thikën në dorë pa tjetër, për mua e quet kërcënim ai. Për mua. Quet kërcënim. E ka pas në dorë, nuk mundesh dot ti në një debat. Po? Në një debat, duke bërë me tjetrin dhe ti shkosh tjetrit me thik. Okej. Okay. Sepse unë më përmyshe. Kleja ka probleme nocione, bëco. Quat kërcenim, quat kërcenim. Ka problem me nocione. Unë e di që dhe sa so ka qëndru aty, shpesh e ka fut senave, thot bullizim, gjbullizim, e tjera, e tjera, ka probleme nocione. Ka pas hapsir, për mes montajës, ta së sharoj me dherë, ka pas hapsir për mes montajës, me o duk, se ka dishka aty, e së sharu me fotografi, me za, me gjitha, nuk kem nevoj mo me bo, hajtë se përbojmë dishka skandal. Na e pa, na e pa më video në tashën prime, një video të pa editume, ashtu si që e kemi marrë prej live-et. Dinesa? Miro Mardisa, Miro Makreve, i përshënda Zvanur Mrana. Mirë se erdhe. Dhe sej që këna me full, më vazhdem. Okej, okay, pupa, për shëndetje dhe për ty, mirë se erdhe këto. Për shëndetje, mi mbrëma. Mi mbrëma Valon, mi mbrëma Ardisa, mi mbrëma Vanor, mi mbrëma dhe ju shikues të portalit të cilët jeni të First Channel. Vetëm 30 sekonda ko, ju jeni një shtëpi shumë e madhe. Po. Shtëpia